Si e shef parlamentin e ardhshëm dhe politikën pas këtyre zgjedhjeve? Shoh në ndryshim. Partitë e reja, si janë parti, bëhen parti, Po. nuk janë dhe kaq të reja sa tonë. Se ka më shumë se unë që fjalën për po gjithë më të gjithë, se nuk po i jap rëndësi asnjëherë për tyre. Po. Me financime të dyshimta, se ka dalë tani dhe i skandal në media. E dyta, pse skandali? Skandal financime, që kanë nxjerrë Bledimane, nuk është pak. Edhe asnjë s'pa kundërshton. Për kë? Për gjitha partitë. Për partitë e reja. Partitë e reja. Po. Ashtu. Dhe i kam lut personalisht dhe publikisht disa herë të bashkohen, nuk u bashkuan dhe më çuditshme është se tani pretendojnë që nuk u ka përcyer egoizmi. Ata që flasin për egoizmin, ata ishin egoistët. Edhe më të pabesët në të se premtonin që të bashkoheshin. S'po i them emra se do thonë tani po merret Romeo me ta të rit, që ka bë Veseli, ashtu. Pra unë mendoj që rreth parë duhet të ketë bashkime të barabartësh. Jo, vi unë tani dhe them, ajdo syç mas me mbështet mu. Dhe këta gjithë donin për kryeministër ta. Po. Këtu u bë deti Kos tani, edhe ajde me Luk Brez. Jo, po njëri tash s'po e përmend as unë që ai thonë do të jem kryeministri i Shqipërisë, këtu më keni, o më vrisni ose këtu më keni. Jo, ai se ka probleme vrave vetëm, por problemi është problemi është edhe Bovaki dhe ka tentuar me vrap, por problemi jo nëse po e maj unë, se mirë shtuke mu, se i ran qaf kot. Unë mendoj që ne duhet shohim, nuk mund të kundërshtojmë PD-n dhe PS-n me të njëjtin ndërtim, me të njëjtin mentalitet.